Ju përshëndes të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur sërish në aktualitet me mua Grisela Zindeli. Do të flasim këtë puntat aktualitet për rënjen e euros, situatën ekonomike dhe rritjen e premtuar të pagave dhe atët që tashmë është kaluar me ligj në parlament, rritjen e pagave për atë që e votuan këtë ligj pra për deputetët. Këtë diskutim ne do ta bëjmë sot me profesor Ezart Priftin, të cilën e kemi në lidhje Skype. Profesor, do përshëndes dhe faleminderit për anën tuaj. Faleminderit, faleminderit. Profesor, euro ka kapur nivelet më të ulta historike, ashtu se dim tashmë ku arriti në vlerën 1 euro që këmbehej me 106 lekë. Çfarë shkaktoi këtë rënje drastike në kursin e këmbimit? Shikoj, fillimisht principi i parë që analizën në ekonomi është kërkesë-ofertë. Unë jam besues i hedhshëm i tregut lirë. Dhe logjika është e thjeshtë fare. Sa më shumë të kesh në treg, diçka ose nga një lloj gjëje, aq më shumë do t'i bjer vlera asaj. Dhe principi bazë ose më si është afar ka qenë që ka pas shumë euro në treg. Tani pyetja që bëhet next është nëse vin këto euro në treg. Dhe kanë qenë disa elemente. Para kanë qenë zgjedhjet e fundit që i dhanë një goditë dhe një fluks shumë të madh në nivelin e euros ose çmimit vlerësimit të euros në raport me lekun. Dhe shpërndarja e masive e eurove, sepse ne çuditërisht nuk e kuptojmë pse nuk i blejmë zgjedhjet me lek, se është më e thjeshtë më e menaxhueshme ti blesh zgjedhjet me lek, por mesa duket ne i blejmë euro. Edhe votat i kemi me vlerën e euros. E dyta, sipas dhënave të fundit nga Banka Qendrore, ka pasur një statistikë që thotë se arritur flukset nga FDI-t ose më sa nga investimet e huaja në Shqipëri. Mirë, po ti shikosh në detaj investimet, llojet e investimeve të huaja në Shqipëri ishin tre kategori: real estate, pra pronat, pasuritë e patundshme, bankingu dhe industritë e hidrokarburëve, pra industria e naftës. Shto këtu edhe remitancat që ishin rritur me mbi 10% në raport me vitin e kaluar. Pra, shikoj një sekond, real estate, bankat dhe hidrokarburët janë tre industri të cilat nuk kanë të bëjnë ekskluzivisht me vlerën reale të ekonomisë shqiptare. Do me thënë, real estate, vlerësimin ose investimin në real estate, që ka pasur flukse të mëdhaja nga valuta në euro, është thjesht një simbolik që tregon për problemin struktural të ekonomisë shqiptare, që është problem për mendimin tim shumë i madh. Do të thotë pas tre i parave, më thon më thjesht akoma. Se nuk ka një investim sot në real estate që ka një fizibilitet të mirë apo ka një burim të saktë të ardhurave. Do të thotë po ndërtohet mes Tiranës, ndërtohet me 100 milion euro apo 45 kate edhe në fund ditës nuk merret vesh se si ndërtohen 48 kate brenda 45 kate brenda një viti mes Tiranës. Pra, arsyeja pse është ulur vlera e euros ose ka shumë euro në qarkullim. Pse ka shumë euro në qarkullim? Sepse ka flukse të mëdha eurosh nga remitancat që vinë në mënyrë sa të lishme, aq dhe të paligjshme, se nuk besoj që remitancat e lishme që kanë qenë të paktën 2 dekadat e fundit në Shqipëri të kenë prishur vlerën e euros në një masë kaq të madhe. Pra statistikisht ne nuk kemi precedent të tillë që e kanë zhvlerësuar euron sa që ka qenë kësaj radhe. Profesor, a mund të bëjmë ndonjë lidhje edhe me borxhin qeveritar që është në euro? Po, lidhja logjike e borxhit qeveritar, dhe kjo është paradoksale, po është gjë e mirë. Në momentin që vlera e euros është kaq e ulët tani, po të ishte zgjuar qeveria, do kishte bler një shumë të madh eurosh për të bërë çfarë? Tim buyback-u të borxhit publik. Domthon, termi buyback për dhënë zakonisht në aksione, por në borxhin publik ideja është e tillë që ti blen një sasi të madh eurosh tani, me që vlera e euros kushton më pak në lek dhe e lan në mënyrë të parakohshme një pjesë të borxhit. Po kam përshtypjen që nuk është se qeveria jone ka mendjen që të laj borxhin përpara apo ka një grup të tillë që është, si ta them unë, ekonomikisht kaq i sofistikuar sa të bëjë llogaritë të tilla, sepse kjo nuk është një sofistikim i madh. Por në raport me borxhin kjo ne na ndihmon, thjesht e vlerëson borxhin. Nëse do ishte e mundur që të likuidohesh, por me sa mora vesh unë, qeveria po paketë për përgatit një paketë tjetër që për daljen dhe emetimit të një 600 milion eurosh i borxh tjetër. Ta është e mirë. Në prakticitet për një muaj është e mirë, po unë kam përshtypjen që euro do vej prapë në nivelet që ka qenë. Të paktën edhe për disa muaj do ketë kjo tallovia që është, se çdo gjë është cikël. Dhe do vej në nivelet që ka qenë. Ndërkaq profesor, gjatë prapë aty do dalin. Si e ndihmon si e dëmton kjo ekonominë tonë dhe si mund ta rikuperojmë pra forcimin e lekut? Shikoj, kjo ekonominë tonë e dëmton thjesht duke zhvlerësuar eksportet tona. Ka një problem të madh që këte ka ndjerë shumë e për të zdo mbi gjitha fasonët. Tani, a jam dakord unë, që sëmë kjo është qështje dakordësie, kjo është qështje tregu. Dhe unë nuk është këse kam qena i herë mbështetës e industrisë fasone me thonë drejtën, sepse nuk kam i mendimit që Shqipëria duhet të kthehet në
në Bangladesh i dytë, kupton se kam dëgjuar shumë herë që fasonet ankohen që jo ashtu, po kështu jo, po ka ardhur koha që edhe industria fasonet që punson aq shumë njerëz të evoluojë siç kanë evoluar dhe industritë të tjera, siç evoluoi arsimi, siç evoluan bankat nga 21 banka, nga 20 banka u bën 12 sa u bën. Edhe fasonet duhet të evoluojnë sepse nuk mund të funksionojnë më siç kanë funksionuar me atë kushtet primitive që kanë pasur. A dëmton ekonominë? Mund të them se është thjesht pjesë e ciklit, se nuk është se ka të bëj zhvlerësimi i euros me shtetin tonë. Domthonë do ndërhyj çfarë? Që të mbaj euron i bie të kthemi në komunizëm dhe të ta vendosim tarifën fikse, mos ketë as spending të valutës as gjë. Kështu që unë ana ekonomike nuk e shoh si dëmtimin e ekonomisë. Domthonë ky është tregu, luaj me tregun. Ke vendosur të dalësh në treg, tani merri masat vet. Ose paradoksalisht jam dakord me gjithë zgjidhjen që u dha Ministria e Financave, zgjidhje idiote dukesh, po ajo zoja me mënyrën më të mirë u tha i ke bleni futuresa. Futuresa janë disa kontrata që ti i lidh në të ardhmen për të fiksuar kursin e këmbimit të një produkti në rastin konkret që është valuta. Domethënë zonja u tha mirë, para se unë jam dakord me shumë gjëra me Ministrin e Financave, por këtë rast u tha mirë, bëni një treg, bleni futuresa se çfarë do bëjmë, do të bëj euron fikst. Shumë qartë. Mirë, profesor, ndërkohë do doja të ndaleshim pak edhe tek situata ekonomike. Pra, si po e përballojmë ne inflacionin dhe ndërkohë që është deklaruar shpesh se është mbajtur nën kontroll krahasuar me vendet e tjera të rajonit? Jo, e para ne nuk po e përballojmë inflacionin, sepse të përballosh inflacionin sipas mënyrës si u shpreh, ju do të thotë që ti të kesh marrë një grup masash që të merret me atë punë. Ne nuk kemi marrë masa që të përballojmë diçka. E para kjo. E dyta, kam përshtypjen që nuk kemi çaj bëjmë me inflacionin. Në këtë derëgjë që jemi ne. Për arsye se po të shikoni të dhënat e fundit, inflacioni në Amerikë, domethënë, po marr Amerikën, ku një ekonomia i përgjigjet shumë i rregullave të tregut dhe të sistemit të procedurave financiare. Domethënë, të dhënat e para 3 ditëve tregojnë që inflacioni në Amerikë është përgjysmuar në përgjigje të rritjeve të interesave që ka bërë Banka Federale Amerikane. Në qoftë se banka në Shqipëri, banka qendrore shqiptare, do të merrte një masë apo një politikë për të ulur apo për të ngritur interesat, tregu nuk i përgjigjet. Për arsye sepse tregu jon është gjysma në të zezë e gjysma në të bardhë. Me që gjysma në të zezë e gjysma në të bardhë, instrumentet ortodokse që janë që kanë të bëjnë me bankën qendrore për të përgjigjur dhe për të kontrolluar, nuk e di, flukset apo përqindjet e interesit, janë të pavlefshme. Pra, të bëjt çfarë të doj Banka Qendrore e Shqipërisë, ta ulë interesin, ta ngrej sa të doj, këtu kam për të ngrënë për herë ata fakira që e hanë, sepse tregu nuk do t'i përgjigjet këti mekanizmi. Thënë këtë, tani, inflacioni si imbetet të kontrolohet. Kam përshtypjen që inflacioni në Shqipëri ka qenë më shumë në raport abuzimi se sa thjeshtë rritje kostosh të përgjithshme. Por, ne kemi pasur inflacion të importuar dhe është e vërtet që çmimet një arritur jo vetë në gjithë Evropën, një arritur në Amerike, kudo, dhe ka qenë të paktën një përgjigje atyre shteteve që kanë marrë disa masa. Mirë po, ne aq kapacitet sa kemi, dhe të luftojmë çfarë? Jo me inflacion e importuar, por me inflacion e brëndshëm që ka ardhur si rrezik i abuzimit të madh. Ne kemi pasur një abuzim ekstrem inflacion, sepse në gjithë botën janë arritur çmimet, por tani nuk janë arritur çmimet. Tani ti hyn me 100 lekë në market dhe nuk del më me një shport që s'blen gjë. Po ti del i ofenduar, sepse është e pa mundur që me 100.000 lekë sot në market të blesh ato idiotliqe që blehet këtu. Nuk po i hy analizës së cilësisë së produktit, që ne kemi qumshin më qelbësirë në treg, dakord, me qumësh pluhur, dhe na bëjnë dhe teori këta me këto reklama. Kemi produktet e mishit janë shumë salamejt e këto, kemi qore qelbësira në treg, dakord, nuk është analiza ime e për të përë, e për këta kuhus e tjera tjera, dakord, të shiten produktet të skaduara pa fund. Pra nga markete që e mbajnë vetën italiane e dreqe e shejtanet. Po kjo është tjetër analizë kjo. Unë përthesh po bëjë analizën që ti si konsumator, sot nuk ka nevoj tjesh as akademik, as ekonomist. Hy me 100.000 lekë në market dhe del i ofenduar. Pra nuk del më me një kuptim që arritë qmjetë, se zdo vitë rritë në qmjetë, po sot këtu ka humbur llogaria. Dhe nuk mendoj se ka për të bërë. Përgjigja e qeverisë shqiptare me rritjen e rrogave, kam përshtypjen që kjo është masa e vetme, do thonë ju, ishte mas përzgjedhje apo ishte mas përzgjedhje. Disi është puna, nuk më intereson a ishte mas përzgjedhje, ishte mas përzgjedhje, se kushdo që ti ishte para zgjedhjeve, do kishte bërë një lëvizje përzgjedhjes, e tillë është loja. A e bëri për lëvizje elektorale? Po e bëri për lëvizje elektorale. E çfarë pastaj? Çështja është e tillë që a vleti kjo sipas statistikave rritja e rrogave ka qenë në mënyrë reale vetëm 2%.
Po të heqim të gjithë efektin e inflacionit që ka grirë dynjan, dhe ne kemi pas inflacion pompos, nuk kemi pas inflacion normal, pra kur gjithë Evropa ka ndaluar inflacionin, gjithë Amerika ka ndaluar inflacionin, të dhënat e javës fundit tregojnë që në Shqipëri produktet e mishit, zarzavatet dhe të qumshit janë rritur në mënyrë prap galopante, pra nuk ka ndalim kjo punë. Pra kjo nuk bën kurfar sensi, pra vazhdon rritja, vazhdon rritja e çmimeve. Prandaj them është abuzimi, nuk ka të bëjë se qumshin e lopës shqiptar ai nuk ti nuk i faturon dot inflacion të importuar qumshin e lopës shqiptare. Kupton se ne jemi në nivele absurdi komplet. Thën këtë, masa e vetme e qeverisë shqiptare arriti që të ndikonte vetëm në rritje 2% të ardhurave reale të konsumatorit shqiptar. Pra që gjithë këtyre kove, çmimet u rritën aq shumë, rrogat u rritën, por u rritën për të indeksuar këtë inflacion. Pra de facto ne nuk kemi rritje reale rrogash për të përgjigjur një niveli më të mirë jetese, pra rritjes së konsumit të tjerë të tjerë. E kuptova, mirë. Ndërkohë qeveria, profesor, ka miratuar dhe rritjen e pagave, synohet që paga mesatare të jetë deri në 900 euro. Është e mundshme dhe nëse po, si mund ta realizojmë këtë? Atëherë, qeveria ka miratuar rritjen e pagave. Tani, bëjmë të ndalim në dy aspekte ndryshme, rritja e pagave dhe paga mesatare. Statanis nga mbrapsh, paga mesatare, pra qeveria synon të arrit paga mesatare X. Ky për të gjithë njerëzit që diskutojnë në për televizionet, për banashe, ku dëgjojnë, ose ata që i thonë vetës ekonomist, të vit turp, që nuk e sqaruan njëherë publikun shqiptar, që të gjithë debilit që thonë që pagën mesatare du të arrit qeveria, nuk është e vërtet. Për arsye se është një nocion ekonomika, nuk e di si ta shpjegoj absurdin e kësaj shprehje që qeveria do rrisë pagën mesatare. Paga mesatare është rezultante e operacioneve të tregut që qeveria sikur përmbysta kthej dhe Hitleri të ngjallet prap nuk ka çaj bën. Sepse nuk e përcakton qeveria pagën mesatare. Ka flukse që mund të ndikoj duke rritur në mënyrë artificiale pagën minimale siç e ka rritur dhe mendohet që rritja e pagës minimale mund të ndikojë te rritja e tretë të shejtanëve të tjerë, por që s'është e vërtetë në Shqipëri, por nuk ka një koncept të tillë që qeveria të përcaktoj pagën mesatare. Për të gjithë ignorantët që më flasin lart e poshtë, e që quajnë veten ekonomist, dakor? Pra, sqarova këtë, se nuk do të sqaroj më se nuk di çfarë të quaj diçka që nuk bëhet. E vim te pjesa e rritjes së rrogave. Tani është e vërtetë që ne kemi pasur edhe rritje rroga dhe rritje pagës minimale, por a vlen kjo, a s'vlen kjo? Nuk e di. Për mendimin tim, rritja duhet bëhet nga tregu. Unë nuk kam qenë asnjëherë partizan i rritjeve që bën qeveria. Për arsyeën e thjeshtë fare. Rritja që ka bërë qeveria të pagës minimale, të paktën që ka prekur 2 herë të fundit, nuk ka shkaktuar asnjë efekt real në ekonominë reale. Por ka shkaktuar të vetmin efekt në të rritjen e të ardhurave buxhetore të qeverisë shqiptare. Pra, në qoftë se ti rrit pagën minimale, ti de facto nuk i rrit pagën minimale kujt? X punojësi, sepse nuk ka mos ja pagë minimale sot në treg. Po ti je në tregun shqiptar e kupton që s'ka pagë minimale ata atje. Por çfarë? Ke rritur me detyrim sigurimet shëndetësore dhe sigurimet shoqërore, që është diçka që rrit vetëm të ardhurat dhe kontributet e drejtpërdrejta të kujt? Të buxhetit të qeverisë së shtetit dhe nuk vetëm në duar dhe në xhepat e konsumatorit qytetar. Kështu që në këtë sens për mua është e pavlefshme kjo. E kuptova. Mirë, profesor, ndërkaq bizneset sipas jush, a janë të gatshme ta bëjnë pra këtë rritje të pagave dhe nëse e bëjnë këtë rritje, a do ta shkëputin, a do ta shkaktojnë bizneset të shkëputjen nga kostot e produkteve? Absolutisht gjithmonë kjo do kalojë në kostot e produktit. Çdo kosto kalon në kosto produkti. Është si puna e kostos së inflacionit me bankën. Nuk e paguam banka kosto inflacionit, e paguajmë ne, fakirët si gjithmonë. Por janë dy gjëra te bizneset shqiptare. Bizneset shqiptare janë akoma në fazë primitive. Domethënë janë akoma në fazën biznesmenët shqiptar kërkojnë punojnës të talentuar që të punojnë si në Apple apo në Microsoft apo ku dëgjon, por rrogën e duan si në Cerrik të Elbasanit. Dakor? Pra ai kërkon një shërbim 100.000 eurosh, por t'jep një rrogë 100.000 lekësh. E ky është paradoksi i kujt? I Shqipërisë. Ky është paradoksi i biznesmenëve shqiptar. Ne kemi akoma, për shembull, në të gjitha industritë, në media, në banka, në drejtën shqiptare, kërkojnë shërbime që kanë, që janë, nuk e di, janë shërbime të, ai shikon një reklamë, thotë dua faqen e internetit si kjo e Apple-it. Po më po, dua faqen e internetit si kjo e Apple-it, po kjo kushton 3 milion euro. Dakor, ti ke vetëm 300 euro buxhet. Pra, kërkojnë që janë edhe. Unë nuk mendoj se akoma
ne jemi sofistikuar në atë farë forme, asnjë biznes në Shqipëri. Dakor, duke nisur nga turizmi, te konsulenca, te, ku të them, biznese specifike çfarë duash ti. Dhe kjo është një arsye që unë nuk mendoj që rroga minimale ndikon këtu. Në një formë për një formë tjetër. Tani merr dhe aspektin e dytë, se kjo është më interesante akoma. Biznesi shqiptar, nëse rrisin rrogën minimale, nuk ndryshojnë gjë në strukturën e tyre të kostave. Por në qoftë se shteti e rrit këtë, ndikon çfarë në kostot drejtpërdrejtë të tyre dhe në rritjen në buxhet. Pra u merr lekë drejtpërdrejt. Tani po të marrësh analizën e tregut që ka rregulluar këtë punë në një formë më të mirë akoma. Po të vini re 3 vitet e fundit, paga mesat, paga paktën edhe minimale edhe mesatare shqiptare, minimalja ka qenë nga 200 mijë lekë ka vetur në 430 mijë lekë, po flas me direkt lekë të thata. Dhe paga mesatare ka vajt nga 400 mijë lekë që ka qenë, ka vajt në nivelin 580 mijë lekë. Okej? Okay? Do thuash ti, këtë rritje kush e bëri? E bëri tregu. Po pse tregu? U sofistikua biznesi shqiptar? Jo, biznesi shqiptar është drangu komplet. U çfarë? U sofistikua një tjetër gjë, ose më sakt, nuk u sofistikua, më sakt, një burim tjetër që është më i pakët. Çfarë? Burimet njerëzore. Pra sa më shumë njerëz kishte Shqipëria, aq më pak i paguonin këta. Sa më pak njerëz ka Shqipëria tani, aq më shumë i paguonin këta. Po s'ke s'ka njerëz, nuk ka njerëz. Nuk ka njerëz. Po sipas jush profesor, a duaj një ndërhyrje e qeverisë për të përcaktuar dhe rregullat e tregut të lirë të rritjes së pagave? Shikoj, kur thua a duhet një ndërhyrje e qeverisë për të përcaktuar rregullat e tregut të lirë, un jam kategorikisht kundër. Unë them që qeveria nuk duhet të ndryhë asnjëherë. Qeveria nuk duhet të futet në rregullat e tregut lirë as edhe një herë. Ky është tregu lirë që bizneset shqiptare duhet i paguajnë më shumë punojësit, po, sepse nuk mund të kërkosh produkt cilësor, shërbim cilësor në nivele skamje të punonjësve të tu. Dakor? Dhe shikoj pak tani nivelin e fasonerive. Dikur i më jepnin 200 mijë lekë. Para, jo dikur, mos është shumë, para 4 vjetësh jepnin 200 mijë lekë. Sot po të shikosh njoftimet e punës së fasonerive, fillojnë nga 400 minimumi. Dhe në 580 mijë lekë dhe të luten sot në Durrës për të punuar fason. Të luten të marrin autobus me fugon të shtëpia, të paguajnë dhe drekën, ke leje, ke të shtu në pushime drejtë qytetarit. Dikur, fasonët, jo vetëm që menderiusht nuk i konsideronin fare, po i trajtonin si kafsh, njësoj si një vitin 1800, dakor? Dhe sot po them të luten, a kush e bëri këtë? E bëri qeveria me ndryhjen e saj? Jo, më keq do bënte qeveria. E bëri thjesht tregu, ora ka më pak njerëz. Sa më pak shqiptar, ka aq më shumë do paguhen. Kjo ka të mirën sepse rrit kë, rrit nivelin e tesë në i parforën që do t'i paguhesh më shumë të njerës, po ka dhe i problem tjetër që këtu, pasaj është tjetër që për mendoj prapë do të caktoj tregu, që ti i paguhen në mënyrë fiktive më shumë debilat. Po të shikosh sot tregu një IT-së, ke një rritje fiktive të rogës minimale, ku vion të 1 milion lek. Çdo specialist IT-e në Tiranë sot kërkon minimumi 1 milion lek. Ai e ka titullin specialist IT-e. Po ai është aq ignoranca di vetëm të ndezis e të fikis switching që të kuptosh ti. Dakor? Dhe është pse është për kjo? Po sepse është bërë një skamje e madhe në burimet njerëzore të IT-së sot në Shqipëri. Dhe programuesi më diletant që ka dalë nga bankat e shkollës, ta vë faturën ty 600 euro. Dhe nuk ke çai bën. Nuk ke çai bën. Pra bëj mirë ti merr disfunksional që i paguan 600 euro, sesa të mos kesh njerëz fare. Pra ky është një problem që si çdo gjë në këtë treg i ka dhe të mira dhe të këqija të vetë. Të mira janë që janë rritur në mënyrë që të konsiderosh me pagat, pra i ka rritur tregu, mbaj mend, nuk i ka rritur qeveria. Pra i ka rritur tregu pagat, sepse ka shumë pak shqiptar. Sot u luten IT-ve, u luten fasonëve, u luten gjësh ekonomi sot është makt i madh. Por ka një gjë që rritet aq në mënyrë fiktive, sepse ka arritur emigracioni në mënyrë aq ekstreme saqë ka prish disa balanca të kompensimit në bazë të meritokracisë që unë them që do t'i rregulloj prap tregu me kalimin e kohës. Do shfryhet prap. Mirë, profesor, për ta mbyllur dua të ndalem pak dhe se rritja e pagave të deputetëve. A është një ligj i miratuar në kohën e duhur ky dhe çfarë divergjenca shkrijon me qytetarin e thjesht apo dikë që punon edhe në administrat? Shiko, në qoftë se ka deputet në parlamentin e Shqipërisë që të shikojnë në fund të muajit se sa i ka kaluar rroga apo si ka kaluar rroga, unë atëre bje krye këpu të dakord me këtë ligjë. Dëgjova një 2-3 deputet apo, nuk ka rëndësi, qofshin këta opozitare apo opozitare, që 300 janë ta, që thoshin që jemi dakord me rritjen e pagës e deputet për arsye sepse deputeti nuk është legend. Dhe duhet të ketë, të ndroj këmishën, duhet të vishet e drejqë shqitanë.
Përsa unë kam i mendim tjetër. Ky do ishte argument i duhur në qofë se ne do ishim në Gjermani, do ishim në Suedi, tja, që deputeti po nuk është legjen. Po në Shqipëri, unë them që deputeti është legjen një herë, dy herë, tre herë, ore për ditë, deputeti është legjen. Dhe duke qënë se shumica e deputetve janë legjen, unë nuk jam dakord që në kushtet që është Shqipëria tani, ti t'i rritësh një deputeti legjen, rogën me 50%, dhe një ministri jo legjen, po hajdut ordiner rogën me 50%, një presidenti që nuk bën më shumë punë se që bën ti me më që është pensioniste tani, t'i rritësh rogën, t'i aqosh në nivellet më të mëdha në rajon, baje mëndë këtë, nivellet rogën më mëdha në rajon ka presidenti ju, Bajram Begaj, vla që nuk diset nga lidhet gomari aty, dhe pse duhet jetë këtë disproporcion? A bëj i pytëron. Pse duhet jetë këtë disproporcion që ti shqiptarë vë arritë rogën me 20% në fundë ditës që thjeshtë u kompenson inflacionin, dhe këtyre vë arritë rogën deri në masë nga 50% deri në 75%. Dhe në momenti që ti i ke deri në masë në 75%, atëre, pse është këtë disproporcion raport me populacion e thjeshtë? Para, e dyta, a ka meritokraci që deputeti jonë duhet që të paktën të ketë? Po, jam dakord, që qofse bën ligje. Deputetet tonë nuk lexojnë 4 faqen. Deputetet tonë edhe lajmet sot i lexojnë si adoleshentët në Instagram. I lexojnë në për postën, për story. Pra, deputetet tonë janë nivel aq i ulët, nuk e kanë fjalë intelektual, se është punë e tyre, po janë një mas, ose si shtosht se Sokoli Ndjeri, Sokoli Ndash, janë një qetë hajdutësh në drejtim të paditur. Dhe tani ti të më bësh mua moralin që deputeti do ndroj këmishën, se dherë tani si e ke ndruar këmishën ti më në pika mua. Që ti merë dieta duke qenë në Tiran, merë kompensim qëraja duke qenë deputet në Tiran dhe me shpinë Tiran e më pratë merë kompensim qëraja. Në në qofë se një raport i mirë i këleshosu hynë dhe i kontrolon këto gjëra, këtu aty gjënë atrocitete. Por, ndahet diskutimi mes principeve, sepse më bezdisi njerë si të flasin këtu për princip, për statut, për regula, për drejtë që i ta. A thua ti, këtu të njësesh pas principit të nderon. Jo, së është e vërtet. Për jam dhe akortën që, po, e di si është Shqipëria, për mendimin tim, duhet a ketë si Singapore. Deputeti duhet a ketë rogën 30.000 euro, ministri duhet a ketë rogën 90.000 euro. Dhe këte kam sërëzisht, së fotale. Por, dhe administrata duhet a ketë rogën 3 fisha që ka. Por, në momentin që ti ke një sistem drejtësie që gafër më të vogër që të bëjë deputetit ta kalbësh në burgë si të kjetë bërë vrasje. Si që ka Singapore, pra. E do dhe ministri rogën 90.000 euro, po, jepja rogën 90.000 euro, por gafër më të vogër të bësh, duhet t'i dorëzosh të gjitha të drejtat të tuat privatësis një institucionit. Që të bësh gafër më të vogër, do kalbësh në burgë për të rjetën tënde. Edhe administrata, e do rogën 3 fish, pse? Po me i kusht, me qofë se ti vë 1/3 e administratës në punë. Sepse ne kemi administratën në të fyrë në raport me shërbimit që jepë. Dhe nuk bën sens. Êshtë njësoj si në kohën që ka njësë Max Weberi për shkrimin e burokrasisë. Tani, thënë këtë, a duhen rritu rogat? Po. Po rogat e ka një farë rritje sepse dhe të kene dhe i farë ato mekanizmi për gjeqësia nga mbrapa, ose accountability që po, ta japun këtë, por në bitë qëfar baze, bitë qëfar mekanizmi kontroli. Mirë, profesor, unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot dhe ndave këtu informacione. Falenderoj juve, kjetë minës, sukcese. Falenderit. Ju falenderoj edhe ju të ndëruar të shikues për vëmendjen, bashkë do të shihemi sërish në emisionin e ardhshëm me një tjetër temë. Nga Ungrisë Lezendeli, miropafshim.